بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نبدأ إن شاء الله تعالى بدراسة متن مختصر يسمى متن الدروس المهمة لعامة الأمة. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد. Melena Allah do të filloj mësimin e një tekste të shkurt i cili quhet mësimet përgjithshme për popullin e thjesht. Lakin qabla an nadrus nas'al limadha nadrus hadha al-matn. Mirë, po para se t'ja filloj me mësimin e tij është shtrohet pyetja pse pikërisht këtë tekst do ta studiojmë. Nasihat al-ulama. Studiojmë si shkak i këshillës dietare për këtë. Wa li anna hadha al-matn kama sama al-muallif muhim. Dhe sepse kë tekst është si që ka quajt autori soj, është me rëndësi. Muhim li kull muslim. Me rëndësi për çdo musliman. Wa li muslim al jadid. Për muslimanin fillestar. Hatta yasluh li ghayr al muslimin. Madje është i përshtatshëm edhe për jo musliman. Yasluh an yudarras fi kull balad, yani wa yutarjam li kull lugha. Ai është i përshtatshëm me mësuar në çdo vend dhe në çdo gjuhë. Ala madha yahtawi hadha al matn. Çfarë përmban ky tekst? Ala tariqat as-salaf ma al-Qur'an. Ky tekst përmban rrugën e të parëve tonë në raport me Kur'anin. Wa at-tauhid wa ma dhadd at-tauhid ash-shirk. Përmban njohurinë e Allahut dhe atë që rivalizon atë që është shirku. As-salah. Përmban namazin gjithashtu. At-tahara, al-iqtisal, al-wudu, at-tayammum. Pastërtin, larjen e trupit, tejmumin e kështu me radhë. Al adab wal akhlaq al islamia, edukata dhe moralet islame. Thumma khatama al muallif rahimallahu taala al kitab bi tajhiz al mayt takfini was salat alayh. Pastaj në fund e përmbyll këtë tekst me çështjet që kanë të bëjnë me të vdekurin dhe përgatitjen e tij për varrim. Wallahu a'lam. Dhe Allah e din më së miri.